Top News ka siguruar videon e plot të sherit mes Prince Lekës dhe Elia Zaharias, pas të cilit të dy e palët janë drejtuar policisë me akuzën e dhunës ndaj njëra tjetrës. Në videon e filmuar nga vetë Prince Leka, Elia Zaharia akuzon atë se i ka dhunuar tatin dhe shtyn disa herë, ndërsa vetë princi e mohon një herë, ndërsa më pas nuk reagon. Elia akuzon ish bashkëshortin e saj se është me 4 klasë shkollë, se ka diplomën e falsifikuar dhe se ka gënyer autoritetet. Ajo e kërcënon madje se do ta çojë në gjyq. Sherri ka ndodhur ditën e martë më 5 mars. Pastaj si Prince Leka ashtu edhe Elia Zaharia janë drejtuar policisë duke paditur njëri tjetrin për dhunë. Princi ka akuzuar ish bashkëshortin dhe ish vjerrin se e kanë goditur, madje edhe me sende të forta, më konkretisht një statuj druri. Ndërsa Elia Zaharia ka akuzuar princin se ka ushtruar dhunë ndaj babait të saj. Policia doli me një njoftim të shkurtër duke konfirmuar ngjarjen dhe se Sherri ka nisur sipas dëshmisë së Prince Lekës, pasi Elia Zaharia ka lëvizur rrobat në një dollap në kundërshtim me marrëveshjen paraprake të arritur për ndarjen. Shifti mbretëror njoftuan vetëm 2 muaj më parë ndarjen paqësore të tyre, por Sherri i fundit tregon se kjo ndarje nuk qënka edhe aq paqësore.